Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Falënderimi plot i qoftë Allahut krijuesit të gjithësisë, paqja dhe shpëtimi i Zotit. Qoftë mbi dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë. Fillimisht e lutim Allahun e madhruar të na lehtësoj agjërimin e Ramazanit dhe të na pranojë këtë agjërim. Gjithashtu e lutim Zotin të na pranojë gjitha adhurimet të cilat janë për të mirën tonë, dhe nëse i kryejmë në mënyrën e duhur, na shërbejnë në këtë botë dhe në botën tjetër. Ibn al-Qayyimi, Allahu më shëroft, në lidhje me dispozitat e Islamit, ka një shprehje apo një thënie shumë të bukur, i cili thotë: në shariatin islam nuk ka asnjë dispozitë të vetme që të mos ketë kuptim dhe urtësi. E kupton kush e kupton dhe nuk e kupton ai që nuk e kupton. Për këtyre kuptimeve dhe urtësive, për shembull është abdesi. Përse ne kur marrim abdes, lajm disa pjesë të veçanta të trupit. Ose falja e namazit me lëvizjet e tij. Kur falim namazin, lëvizim duart, qëndrojmë në këmbë, bëjmë rukun, rëkuljen, bëjmë sejdën, uljen. Pra, gjitha këto lëvizje të veçanta kanë kuptim dhe urtësi. Pashtu edhe agjërimi ditën dhe jo natën, apo kryera e haxhit me ato rritet e veçanta dhe të spikatura të tij. Pra, në shariatin islam, çdo adhurim e çdo detyrë caktuar nga Zoti i Madhruar ka kuptimin e saj dhe urtësinë, të cilën me të vërtetë jo gjithë njerëzit ja dinë ose i kanë zbuluar. Kështu që brenda këtij muaji të madhrueshëm të Ramazanit, këtij muaji të begat, që është koha më e përshtatshme, që është periudha më e mirë për njëri i cili don me të vërtetë të praktikojë veten e tij duke i kryer me korrektësi dhe me saktësi ato obligime dhe ato adhurime të cilat Zoti, krijuesi i gjithësisë, e krijuesi ynë, ai që në dorën e tij është gjithçka, ai që din çdo gjë, ne ka ngarkuar vetëm për të mirën tonë, vetëm për të na shërbyer ne në këtë botë dhe në botën tjetër. Allah i madhrueshëm i ka obliguar këto adhurime dhe obligime thjesht për të ka obliguar për të lartësuar njeriu moralin e tij dhe për të edukuar sjelljen. Me të vërtetë nuk ka periudhë as kohë më të mirë, më të duhur dhe më të begatë që njeriu të praktikojë moralin e tij, e të edukoj sjelljet e tij, qofshin to fizike ose morale, sepse në këtë periudhë është mëshira, begatia dhe mirësia e Zotit është e pakufishme. Nëse kujtojmë hadithin e pejgamberit alayhis salam, i cili thotë se kur vjen Ramazani, hapen dyert e xhenetit, dhe shejtanët lidhen ose prangosen, pra do thotë se njeriu në këtë muaj, ajo mëshira e Zotit xhaleshanuhu mbizotron mbi çdo gjë. Do thotë brenda këtij muajit njeriu e ka shumë të lehtë jo vetëm që të kryejë këto obligime, por edhe veset e tija që mund t'i ketë krijuar gjatë gjithë vitit, i ka shumë të lehta t'i edukojë e t'i sjellë. Sepse, siç e dimë, gjithmonë në këtë botë e mira dhe e keqja është në luftë, është në kontradikt, secila do fitojë ndaj njëra tjetrës. Pa Zoti xhaleshanuhu, Zoti i madhruar, kështu ka krijuar këtë dynja. E mira dhe e keqja janë në garë me njëra tjetrën. Por brenda muajit të Ramazanit, kur thot pejgamberi alayhis salam që shejtanët janë të prangosur, do thotë që epshet e njeriu nuk kanë atë fuqi që mund ta kenë jashtë muajit të Ramazanit. Pra, nëse ne në veten tonë kemi gjithmonë një grindje mes të mirës, asaj që na nxit për të bërë mirë, dhe epshet i cili nuk është ai që duhet të veprojë njeriu, por janë ato kërkesat e duhur që duhet të zbatojnë brenda këtij muaji të Ramazanit, kur njeriu pakson ushqimin, pra pakson energjitë e tija, to epshe bien. Dhe në këtë mënyrë, atëherë triumfon ajo që është më saktë, që është më duhur, ajo që i shërben njeriu në këtë dynjë dhe në botën tjetër. Pra, muaji i Ramazanit është muaj me të vërtetë i cili e ndihmon njeriu nëse agjiron që duhet të rregullojë moralin e tij, të disiplinojë sjelljet e tija, veset e tija dhe të bëhet shumë më tepër se sa një njeri i zakonshëm. Të bëhet human, të bëhet njëri i cili me të vërtetë i shërben vetes tij, i shërben komunitetit, i shërben familjes, i shërben popullit, i shërben mbar botës. Dhe kështu bëhet njëri më i dashur tek Zoti xhaleshanuhu, siç ka thënë pejgamberi alayhis salam,
njeriu më i dashur tek Allahu është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Sepse nëse ne i kryejm ato obligime thjesht si rutinë, pra qëndrojmë agjërueshëm ose më mirë themi qëndrojmë pa ngrënë dhe pa pi, po nuk disiplinojmë sjelljen dhe moralin tonë, ose falim thjesht për të kryer disa lëvizje e adhurime të tjera, këtë nuk kanë dobi. Siç e përmendëm në fillim, pra çdo dispozit në Islam ka kuptim dhe urtësinë e saj, dhe ne duhet t'ia zbulojmë. Në lidhje me këtë, Sheikh Muhammad al-Ghazali, Allahu mëshiroft, ka thënë kështu: cila është vlera e namazit dhe agjërimit, nëse këto të dyja nuk ja mësojnë njeriu pastërtinë e shpirtit dhe të gjymtyrëve. Pra, cila është ajo dobi? Nëse ne falim ose agjërojmë, nuk na pastrojnë shpirtin, as nuk na pastrojnë gjymtyrët. Domethënë gjymtyrët nuk na pastrojnë gjuhën nga të folur të keq, ose duart nga të bërë të keq. Që do të thotë se më të vërtetë qëllimi i obligimeve në Islam është të edukojë njeriu. Allahu i madhuar si është në Kur'anin famullar, "Ela ya'lamu man khalaq", a nuk e din ai që ju ka krijuar? Pra, a nuk e din ai që ju ka krijuar se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe? Kështu që këto adhurime fillimisht ti kuptojmë. Nëse ne e bindim veten tonë se këto adhurime janë për të mirën tonë, janë për të mirën e jetës së kësaj bote dhe jetës tjetër, nuk ka dyshim se njeriu bën maksimumin e tij, lën çdo gjë tjetër për të kryer në mënyrën më të duhur dhe në mënyrën më të saktë. Le ti marrim ngadalë se përse Allahu xhaleshanuhu i ka caktuar këto obligime. Cila është mirësia e tyre? Cila është vlera apo urtësia e tyre që Zoti e ka vendosur? Po fillojmë me Kur'anin famullar. Allah i madhuar thot në Kur'anin famullar: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Nuk ka dyshim se më të vërtetë ky Kur'an udhëzon drejt asaj që është më drejtë, më saktë, më e mirë dhe i përgëzon besimtarët. Pa cilët besimtarë? Ata të cilët punojnë vepra të mira, ata të cilët kanë besuar dhe punojnë vepra të mira, se do të kenë shpërblim të madh. Në një tjetër përsëri në Kur'anin famullar, Allah i madhuar thotë: "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaan lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin." O ju njerëz, pra këtu Allah i madhuar i drejtohet mbar njerëzimit, jo atyre që kanë besuar, që ata kuptojnë se ky Kur'an nuk është libër do si do, ka vlerë dhe ka peshë të madhe. Është fjala e Allahut për mbar njerëzimin, që t'i udhëzojë në rrugën e drejtë. O ju njerëz, ju ka ardhur këshill prej Zotit tuaj dhe shërim për atë që është në gjoks, pra shërim për atë që është në zemrën e çdo njeri, prej mllëfit, ndoshta prej urrëties, prej inatit. Pra ky Kur'an, leximi i tij dhe praktikimi i tij i shëron zemrën. Dhe udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. E kështu sigurisht që ajetet në lidhje me të mirën ose mirësinë që Allah xhaleshanuhu ka vendosur në Kur'anin famullar, në fjalën e tij, janë pa numërta. Prandaj duhet që njëri brenda këtij muaji të mëdhërisëm, i cili është muaji i zbritjes së Kur'anit, ashtu si çdo njeri prej nesh, përkujton ato përvjetorët e tij, çfarë do të qofshin ata, besimtari, madje njeriu në përgjithësi, duhet të përkujtojë zbritjen e Kur'anit në muajin e Ramazanit. Ka zbritur, pa ka filluar zbritjen në muajin e Ramazanit. E kur njeriu e lexon dhe përfundon leximin e tij në muajin e Ramazanit, sigurisht që ka më shumë dobi, edhe më shumë vlerë, sepse atmosfera e muajit të Ramazanit është mbuluar me mëshirën e Zotit. Në këtë muaj, siç e përmenda, shejtanet, pra cytjet, ato epshet e ndryshme janë të penguara që njeriu ta nxisin për keq. E kur njeriu lexon Kur'anin në muajin e Ramazanit, sigurisht që është shëmblim i shumë fisht dhe përfiton më tepër se sa ta lexojë jashtë një kohe tjetër. Le ti marrim me radhë adhurimin. Përse Allah xhaleshanuhu e ka obliguar namazin. Në Kur'anin famullar i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Lexo atë që të shpallet prej librit dhe fale namazin." Më të vërtetë namazi të largon nga veprat e këqija dhe nga haramet, pra në gjërat e ndaluara që të dëmtojnë. Por përmendja e Allahut është më e madhe. Allahu e di atë që veproni. Pra qëllimi i namazit është njeriu kur fal këtë namaz, kur kryen këtë obligim e detyrë shumë të rëndësishme, është të pastrojë shpirtin, të pastrojë gjymtyrët e tij, pa të largohet nga veprat që janë të ndaluara, që dëmtojnë veten, dëmtojnë edhe të tjerë. Të largohet nga ato harama, ato ndalesa që Zoti ka ndaluar vetëm për të mirë njeriu sepse i bën dëm atij. Në një hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilin e transmeton Ibn Mesudi dhe Ibn Abbas, nga Ibn Abbas radhiyallahu anhum,
Atë njeri që nuk e ndalon namazin e tij prej veprave të këqija dhe prej harameve, pra prej ndalesave, nuk i shton tek Allahu ky namaz veç largësi. Pra njëri që i fal namazin, por nuk e ka moralin në rregull, nuk e ka sjelljen në rregull. Do të thonë ky namaz nuk e pengon prej gjërave të këqija, prej gjërave të ndaluara, prej dëmeve, ose vetes apo të tjerëve. Nëse ky namaz nuk e lartëson njeriu në sjelljen e tij, në moralin e tij, atëherë tek Allahu nuk është afruar për është larguar me këtë namaz. Ndërsa me agjerimin, nga si jemi në muajin e Ramazanit, Allah i madhruar qysh në ajetin që thot që ju ka bërë obligim agjerimin, thot kështu: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, agjerimi është bërë obligim, siç ka qenë obligim edhe për ata që kanë qenë përpara jush, në mënyrë që të bëheni më të devotshëm, pra më të përkushtuar. Kjo është ajo urtësia, pa këtu Allah xhaleshanu na ka zbuluar urtësinë dhe kuptimin e agjerimit, që të bëhemi më të përkushtuar. Dhe njeriu quhet i përkushtuar ose çfarë do thotë që të jetë i përkushtuar, është ai i cili zbaton ata urdhra, pra bën mirë ashtu siç ka urdhëruar Allah xhaleshanu dhe ndalohet prej të këqijave që Zoti ka ndaluar ata. Ky quhet përkushtim. Prandaj edhe pejgamberi alayhis salam ka thënë, kush nuk lë fjalët dhe veprat e këqija, pra kur është agjërueshëm, nëse një person është agjërueshëm, dhe nuk lë fjalët dhe veprat e këqija, Allah nuk ka nevojë për atë njeri të lejë ushqimin dhe pijen e tij. Pa nuk është qëllimi që njeriu të dënojë apo të dëshkojë veten e tij me ushqim dhe me pije. Qëllimi i agjerimit është që njeriu të lartësohet, që njeriu të edukojë sjelljen e tij, të kalisë durimin e tij, pra të edukojë ato vese të cilat janë akumuluar gjatë 11 muajve të tjerë. Ndërsa për zakatin, Allah i madhruar i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: merr prej pasturisë të tyre sadaka, dhe me thënë zakatin, për t'i pastruar shpirtin dhe për t'u ashtuar të mirat. Pra qëllimi është që të pastrojnë. Pra shikoni se si janë të lidhur gjitha adhurimet në Islam, që të edukojnë shpirtin, pra anën morale për anën fizike. Sepse çdo adhurim në Islam ka dy të mira, siç e përmendëm në fillim. Edhe anën morale, edhe anën e edukimit të shpirtit, por edhe anën e edukimit apo pastrimit të gjymtyrëve. Sepse në Islam nuk ka dallim mes dunjas dhe ahiretit, nuk ka dallim mes shpirtit dhe trupit. Gjitha janë dhurat nga Allah i madhruar dhe ne jemi përgjegjës për ta. Dhe ne duhet të marrim dhe të ruajmë këtë ekuilibër dhe balancë që Zoti ka vendosur në secilin prej tyre. Pra të dyja, me edukimin e shpirtit dhe edukimin e trupit pra të gjymtyrëve. Prandaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me ata që nuk japin zakatin, se çfarë dëm sjell pengesa ose mosdhënia e zakatit. Kur njerëzit të ndalojnë dhënien e zakatit të pastorisë së tyre, atëherë do të ndalohet shiu prej qiellit dhe sigur të mos ishin kafshët. Do të thonë krijesat e tjera, Allah nuk do t'i kishte dërguar shi prej qiellit. Në lidhje me këtë me mirësinë dhe urtësinë që ka zakati, për këtë obligim të madh në Islam që Zoti e ka vendosur, një prej komentatorëve të shuar të Islamit, Muhammed Rashid Rida thotë, në lidhje me komentimin e ajetit të zakatit: Islami me obligimin e zakatit dallohet mbi të gjithë fetë dhe ligjet e tjera. Këtë gjë e pohojnë edhe intelektualët dhe njerëzit e mençur prej tërë botës. Sikur muslimanët të kishin kryer siç duhet këtë shtyllë të fesë, në mesin e tyre nuk do të gjendej asnjë i varfër, fukara dhe nevojtar, sepse Zoti u ka dhënë begati dhe mirësi të pafundme, por pjesa më e madhe e tyre e kanë lënë këtë obligim, dhe me thënë nuk e japin me korrektësi zakatin. Si rrëdhoi e këtij neglizhimi, ata kanë korrur frytet e tilla, duke bërë popull me gjendjen më të keqe ekonomike dhe politike. Ata kanë humbur sundimin, dinjitetin dhe nderin, duke bërë vartës dhe nevojtar të popujve të tjerë, madje edhe në edukimin dhe arsimimin e bijve të tyre, pra varet nga dikush tjetër. Shikoni çfarë pasojë është ka ndalimi i zakatit, mosdhënia e tij. E për të ardhur tek haxhi, pra tek urtësia dhe kuptimi që Allah xhaleshanu ka vendosur në këtë obligim. Allah i madhuar thot pikërisht për haxhin. Haxhi është në muaj të caktuar. Kush e ka bërë obligim të kryej haxhin e to, atëherë të mos veproj e të mos bëj keq dhe të mos debatoj. E çfarë do të mirë që të bëni, atë e di Allahu dhe përgatituni, sepse përgatitja më e mirë është përkushtimi, pra devotshmëria. Me përkujtoni mua
o të Zotit e mendjes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me haxhin një hadith thot: kush bën haxh për hir të Allahut, ai nuk vepron dhe nuk bën keq, atëherë i kthehet si ditën që ka lindur nëna e tij. Dhe më thënë, kthehet i pastruar prej gjunave, kthehet i pastër dhe fillon një jetë të re apo një cikël të ri në jetën e tij, i cili duhet të kujdeset ta marrë pastër dhe ta mos njollosen me fjalët apo veprat e tij të këqija. Pra, siç e shikoni, të gjitha adhurimet në Islam e kanë kuptimin dhe urtësinë e tyre. Të edukojnë moralin njeriu, të edukojnë sjelljet e tij, të kalisin gjitha ato vese, durimin. Nuk ka dyshim se muaji i Ramazanit është muaji më i mirë për praktikimin e këtyre obligimeve. Më të vërtetë, nëse dikush don që të bëhet korrekt me kryerin e këtyre adhurimeve, le ta fillojë në muajin e Ramazanit. Sepse mëshira e Allahut është Shkodër, është shumë e madhe, është e pranishme për herë. Mëshira e Allahut në kuptimin që Zoti e ndihmon robën e tij që t'i kryejnë sa më lehtë këto obligime, pastaj me kalimin e muajit të Ramazanit, atij person i bëhet krejt normale falja e namazit, agjërimi i nafileve të ndryshme që ka, dhënia e zakatit, sepse zakati nuk është vetëm në muajin e Ramazanit, apo kryerja e haxhit, cili me të vërtetë është obligim një herë në jetën e njeriu, por duhet ta kryejë njeriu kur e ka mundësinë, jo ta vonojë atë. Allah i madhruar, pra gjitha këto adhurime dhe obligime i ka obliguar dhe caktuar vetëm për të mirën e njeriu, që të shërbejë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allah është i pastër, është i panevojshëm nga çdo adhurim, qoftë i njerëz apo i gjinëve. Zoti i madhruar nuk ka nevojë për asgjë në këtë botë, por ai që nuk ka krijuar din se njeriu ka nevojë për këto obligime. Njeriu nuk bën pa ligje, pa rregulla. Ashtu si në jetën tonë të përditshme vendoset kushtetuta, vendosen ligje për të disiplinuar njerëzit, për të vendosur rregulla, Allah i madhruar i ka vendosur këto rregulla dhe ligje vetëm për të mirën e njeriu, që jeta të shkojë në mënyrë normale, në paqe dhe sigurt. Doktor Mustafa Mahmud thot lidhje me adhurimet. Nëse Allah xhaleshanu thot, nuk i krijova gjinët dhe njerëzit vetëm se të më adhurojnë, kjo nuk do të thotë se ai ka nevojë për adhurimin tonë, por ne kemi nevojë për adhurimin e tij. Dhe për arsye se adhurimi është litari, pra është ai që na mban lidhur me Allahun. Dhe që përmes rrugës së tij, pra përmes kësaj lidhje, vjen ndihma dhe dhuntia për adhurimin e Allahut. Ashtu siç vjen ushqimi i embrionit nga nëna përmes rrugës së kordonit të mitrës. E kur kërputet ky kordon për kjo lidhje, atëherë edhe embrionit i ndërpritet ushqimi. Kështu është edhe kur kërputet litari mes teje dhe Allahut. Pa litari i Allahut mes teje dhe Allahut është përmes këtyre obligimeve, përmes këtyre adhurimeve, përmes namazit, agjërimit, leximit të Kuranit, haxhit, zakatit. Pra nëse ti je shkëput ose kërput këtë litar, ti ke privuar vetes arterën e ndihmës dhe të ushqimit. Nuk ta ka ndaluar Zoti, por ti e ke ndaluar vetes dhe ke prerë kordonin tënd, për lidhjen që të mban gjallë, lidhjen që të garanton ushqimin. Allah është mëshirë e sinqertë, dhënia e sinqertë, afrimiteti i sinqertë, ndërsa ftohja, largimi dhe shkëputja janë të gjitha prej nesh. Për ta përfunduar, një këshill për veten dhe për gjithë ju është që këtë muaj të Ramazanit ta kalojmë sa më mirë, duke rregulluar atë orarin tonë, e kohën tonë që të përfitojmë sa më tepër. Sepse nuk e dimë a do ja mbërrim Ramazanëve të tjera, madje nuk e dimë a do ta përfundojmë agjërimin e këtij muaji të Ramazanit. Le ta kalojmë këtë muaj Ramazanit me disa adhurime, me lutje. Duke lutur Allah xhaleshanu, sepse lutja në këtë muaj, sidomos para iftarit, na ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është e pranuar. Ta përmendim Allahun sa më tepër. Allah i madhuar thotë, "Më përmendi mua, unë ju përmendi juve." Dhe me thënë, kur përmendim Zotin, Allah na përmend me të mirat e tij, me begatitë e tij, me mbrojtjen e tij. Ta lexojmë Kur'anin, siç e përmenda, sepse Ramazani është muaji i Kur'anit. E nuk mund të imagjinohet një njeri i cili gjithë ditën ka agjëruar dhe mos të hap Kur'anin e të lexojë fjalën e Zotit, i cili ka zbritur në këtë muaj. Të japim zakatin atë persona të cilët e kanë mirësinë, e kanë begatinë që ka dhënë Allahu i madhuar, filloni shpërndarjen e tij brenda muajit Ramazanit, sepse sevapi i shpërblimit i tij është shumë herë më i madh. Pastaj të jemi kujdesshëm që namazin ta kryejmë në mënyrë të rregullt. Të japim sadaka e lëmosh. Me të vërtetë, ndoshta nuk kemi mundësi të shtojmë iftare, por kemi mundësi të ndihmojmë familjet të varfëra, të dërgojmë këtë iftar, pra këtë ndihmë të dërgojmë në shtëpitë e tyre. Dhe mos harrojmë natën e Kadrit, e cila është më e mirë se 1 muaj. Është brenda muajit Ramazanit,
kur mëshira e Allahut arrin kulmin, kur falja e tij arrin kulmin. Prandaj këtë natë të Kadrit ta kalojmë me adhurime të kujdesemi që të përfitojmë atë mirësi dhe begatitë e saj, dhe po mbyllim me hadithin e pejgamberit alayhis salam, i cili e pyeti në fakt një shok i tij dhe tha lidhe me adhurimet ose lidhje me çfarë të dërgon në xhenet, pra çfarë të kryesh ti punë dhe ti të hysh në xhenet. Pejgamberi alayhis salam i tha: adhuroj Allahun dhe mos i shoqëro atij asgjë. Falë namazin farz, jepe zakatin e detyrueshëm për farz dhe agjëro muajin Ramazanit. Ai që pyeti, pa beduini ose nomadi, tha: pasha atë që shpirti im është në dorën e tij, nuk kam për të shtuar gjë këtyre që më the. Kur beduini u largua, pejgamberi alayhis salam tha: kush dëshiron të kënaqet duke parë një njeri prej xhenetit, le të shikojë atë person. Elusem Allahun e madhruar, na mëshirojë, na falë gabimet, na pranojë agjërimin dhe lutjet tona. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.